është me siguri një arsye për të reflektuar lidhur me vetë skuadrën tonë. Është një arsye për të bërë një hap dhe për shtrirë dorën e lutjes, duke kërkuar që dikush dhe kush më mirë se sa komandantja e vijës zjarit e njohur nga të gjithë, të vijë me ne, jo për të bërë deputetja e radhës në një grup deputetesh dhe deputetesh, as për të lënë vijën e zjarit dhe për të ulur në një nga karriget që si të qofë janë shumë të rehatshme, edhe pse jo aq të rehatshme sa njerëzit mendojnë, se sa qëndrimi në këmbë 24 orë në 7 ditë javës në vijën e zjarit, po për të qenë aty sa herë që duhet që zëri i brendshëm i atyre hapësirave ku lufta është një luftë sëmsy dhe kacafytëse me armikun, të mos i mungoj parlamentit, të mos i mungoj njerëzve, të mos i mungoj shumicës dhe të mos i mungoj qeverisë që do duhet të dëgjoj edhe më shumë, do duhet të kuptoj edhe më shumë, do duhet të veproj edhe më shumë në sinkron me njerëzit dhe sigurisht në këtë rast në sinkron me të gjithë ju.